Tani me lajme në vend, KQZ ka bërë të ditur se nuk do të ketë afat shtesë për certifikimin e subjekteve politike. Deri më tani vetëm 13 subjekte politike kanë aplikuar për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të vjeshtës. Ndryshe të gjithë banorët të cilët dëshirojnë ta ndrojnë qendrën e votimit, këtë mundësi do ta kenë hapur deri më datën 7 shtator. Do ta ndjekim një pjesë të bisedës me zëdhënësin e KQZ-s Valmir Elezi të dhëm për Imazhin e Ditës në RTK. Deri në përmbyllje të ditës së sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kemi pranuar gjithsej, pra që nga momenti kur është hapur afati aplikimit, pra kemi pranuar aplikimin nga ana 13 subjekteve politike, të cilat duan të certifikohen për pjesëmarrjen në zgjedhjet e vjeshtes. Nga këto 13 subjekte politike, një është parti politike, pastaj janë 6 iniciativa qytetare dhe 6 kandidat pavarur. Për 5 prej tyre kandidat pavarur për kryetar komune dhe një kandidat i pavarur për asamble komunale. Këto aplikime, aplikimi këtyre subjekteve politike nuk përfshin pjesëmarrjen në të gjitha komunat e Kosovës, por janë kryesisht iniciativa qytetare dhe kandidat pavarur në komuna të caktuara. Pra deri më 16 gusht, subjektet politike kanë afat për të dorëzuar aplikimin e tyre dhe njëkohësisht listën e kandidatëve për qoftë për kryetar komune apo për kuvende komunale. Me qenë se fillua se përket afatit shtes, do thot nuk do të ketë afat shtes, sepse ne jemi në zgjedhje të rregullta